Jeni nga Skrapari? Po. Me ça merreni, blegtori atje? Me blegtori, kuptohet. Si duket jeta në Skrapar? Valla? Si këtej në televizion, në media, na e shesin shumë bukur, edhe politika thonë që është shumë bukur. Po, ëndërr ta bën të tërë. Ëndërr ta bën. Po realiteti atje çfarë tregon? Realiteti është, po them Rinia grop. Nuk ka rinje, Nuk ka rini fare? Rinia më e madhe unë jam. Ti je më i madhi atje. Më i riu domethënë. Më i riu, domethënë. Kur vim një ditë atje në Skrapar, do na presësh në Skrapar, të Po vim një ditë atje. Po si Do tregosh për Skraparin, për Po çfarë do tregosh për Skraparin, di Skraparin e ka bërë Ilir Meta lule. E ka bërë lule. Po lule gjithandej. Të pëlqen domethënë. Po më mirë është të jetosh në Skrapar apo në këtë vend që realisht ka lule, shi sa pemë, sa lule, sa gjëra të bukura ka. Po mirë, këto janë dekorative, kurse ato janë natyrale. Natyrale. Po. Realisht nuk ka fare njerëz në Skrapar? Po, po mos e dy të tre. Mund të ketë. Me ça ça bën atje për shembull? Jam shumë kurioz të di si çe si është jeta në Skrapar. Po ça jetë në Skrapar o burrë. Je i mërzitur edhe atje? Shumë i mërzitur. Shumë i mërzitur. Shumë i mërzitur. Ça kërkon nga jeta ti? Ça dua nga, nga jeta? Këtu vetëm atje vetëm të vras veten se ça do bësh tjetër. Po edhe ai, edhe ai. Sa herë ke menduar? Shumë herë. Shumë herë. Po. Po kush ka qenë që të ka tërheq ka thënë jo, mos mos e jo, bëj, mos jo, e na, na natyra vet. Natyra. Të thret natyra? Po. Të thret për t'u larguar nga ajo se çka mendon apo për t'u afruar më shumë nga ajo se çka mendon? Për t'u larguar herë për herë kur i thon. Pse? Ha shëndet gjithë mirë. E, po ka, ka, ka shumë mendime tjetër, ka shumë gjëra dhe realisht me atë realitetin ku jetohet në Skrapar dhe atë realitetin që na shitet ne çdo ditë se si është, normalisht bëhet një lloj ngërçi edhe bën masë, edhe nuk je i qartë në atë se çka do të thuash, në varësi të asaj se çka jetohet dhe na thonë të tjerët. Tani çfarë themi më parë? Atë që na thotë ai apo atë që na thotë? Shi sa bukur.